Bricjapi, karriera. Ndikimi i favorshëm i planetit do të sjellë një mbështetje për të arritur qëllimet tuaja me qetësi dhe ndihmën e të menduarit logjikshëm, i cili do të drejtojë ambicjet tuaja në vendimet e biznesit. Marrëdhëniet e biznesit do të jenë shumë të qëndrueshme, të stabilizuara, të hapura dhe të këndshme. Atmosfera e përparimit dhe inkurajimit do ju japë energjinë që ju nevojitet për të qëndruar konsekuent dhe për të ruajtur standardet që ja keni vendosur vetes. Por gjatë kësaj periudhe ju mund të jeni me ndihmën më të rëndësishme këshilluese nga kolegët dhe ekspertët më të vjetër të fushës me të cilën ju po merreni në formën e një marrëdhënie si mentor apo dhe një miqësi tepër e përzemërt. Shëndeti i Bricjapit, në fakt problemet shëndetësore po sanohen dhe ndërkaq vëmendja juaj është orientuar në çastet më të mira jetësore. Fatmirësisht jeni me energji pozitive. Bota sentimentale e parashikimit dashurisë për shenjën e Bricjapit gjatë muajit parashikohet se prilli do të jetë me marrëdhëniet që do të sjellin personin e dashur dhe do të rritet duke u zhvilluar kështu me një atmosferë qëndrueshmërie stabilizuar dhe me konsekuencën e veprimeve. Avanconi në jetën tuaj të dashurisë dhe kushtoni vëmendje personit të dashur dhe jo vetëm biznesit, pavarësisht se ju shuheni si një zodiakale që jeni më shumë të prirur te biznesi, duhet të zgjohet ndjenja juaj me marrëdhëniet e gjata që sapo do të zbulohet një marrëdhënie e re, duhet të jeni më shumë të fokusuar. Gjërat ndodhin në mënyrën e relaksuar dhe pa stres, ku emocionet do të jenë të hapura me besimin dhe respektin e merituar.